Në dijeninë tuaj do ketë post Big Brother këtë vit? Banorët janë njoftuar për të qenë në Top Channel ditën e shtunë sepse është post Big Brother. Shpresoj shumë të jetë live, që të mos ketë në thojza censurë, censurë në kuptimin e fjalës të jetë debat i lirë, jo i regjistruar, të mos ketë ato prerjet, ato debatet e forta që mund të jetë, le të transmetohet. Për sa kohë ky Big Brother ishte shumë i fortë, ishte shumë toksik, pse të mos jetë edhe posti i tillë. Mllefet, inatet që kanë qenë dikur jashtë dhe kur kush nuk e ka ditur, përse arsye, atëherë mendoj shumë qartë që do thuhen në live, në post Big Brother. Jam shumë i sigurt për këtë gjë. Di disa detaje shumë të forta që nuk mund t'i ndaj, që priten të thuhen në post Big Brother. Kështu që jam sy e vesh në studio do të jem, bashkë me Rozin, për të çmontuar disa gjëra të vogla. A ju ka shkuar ftesa të gjithë banorëve përfshirë dhe Jozin, pra mund të kemi një lloj ballafaqimi? Jozi është totalisht, me sa unë kam kuptuar, është totalisht i përjashtuar nga formati i Big Brother pas asaj që ka ndodhur. Kështu që nuk mund të jetë. Pra s'do kemi një shans ballafaqimi mes tyre? Jo, nuk ka shans. Nuk e besoj. Jozi është përjashtuar nga Top Channel edhe nga Big Brother. A do e donte publiku një ballafaqim të tyre? Publiku kam përshtypjen që po, do ta donte një ballafaqim të tyre. Dëgjo. Nuk dua t'i hedh benzin zjarrit, nuk dua të them asnjë lloj gjëje nga këto, po fakti që Jozi pati një mbështetje të frikshme pas asaj që ndodhi, unë e lidh me pjesën e votimeve, gjithmonë, se unë aty e kam mendjen tek kur thonë është një shprehje popullore, o lele prapanica ime. Do me thënë, unë rri dhe mendoj pjesën time të votimeve, dhe mbaj mend, në fakt dje, takova Kiarën, Eglën, janë dy nga dy nga tre fituesit që unë kam punuar për ta dhe të gjithë më thonin diçka. It's okay, mos u mërzit, ke nxjerr tre fitues deri tashti, është perfekte dhe kam përshtypjen të gjithë më thonin të njëjtën gjë që dhe Rozi është fituese, por nuk e dim përse nuk ju dha. Megjithëse unë e kam shumë të qartë këtë gjë që është dashur të bëhet një lloj pajtimi ose një lloj gjëje, ose shifrat mund të kenë ndryshuar, ajo 0.03% që mund të ketë kaluar në favor të Gjestit, diçka e tillë. Për sa i përket Jozit edhe Gjestit, dyshoj që do të ketë një ballafaqim. Do doja shumë, njerëzit kërkojnë shumë të ketë një ballafaqim. Po kam përshtypjen se dëgjoj, në momentin që mbyllet ajo dera, siç ndodhe rëndom, kam 16 vite që merrem me Big Brother. Dhe në 16 vite, në momentin që ajo dera atje mbyllet, të gjithë banorët dalin, është e pamundur që ti rikthehesh dhe një herë temave çfarë ka ndodhur brenda. Përveç postit, që okay, është pjesë e formatit, pjesa tjetër jo, që nuk e besoj që. A do ishte një sukses nëse do bëj një Big Brother me të gjithë fituesit ndër vite? Atëherë, Big Brother All Stars, që është bërë në Angli edhe në një dy vende të tjera. Sukses. A do të ishin dakord njerëzit të futeshin, se është pak e vështirë, po shiko, lezeti i fituesit të Big Brother është një edicion i vetëm. Pastaj çdo edicion tjetër ku mund të futet nuk e besoj se do të vazhdoj të shkëlqej një lloj siç ka shkëlqyer tek edicioni i tij që ka qenë aq origjinal, aq perfekt, sepse në kur rifutesh njerëzit presin o të ripërsërisësh veten, o të jesh shumë herë më mirë se ai që ke qenë. Por ndërkohë ai nuk mund të bëjë veprime ekstreme sepse ka çfarë humb humb tani, sepse është pra. tjetër gjë tani. Për veprime ekstreme besoj se i referohesh vetëm Gjestit, ë, se fituesit e tjerë nuk kanë pasur Jo, asnjëri kuptimi, jo veprime ekstreme, po kapërcime muri apo të ketë përfunduar në shuplaka apo të ketë përfunduar në Kisha në fjalën që një po themi ish fitues e ka shumë të vështirë që të futet edhe një herë në Big që të luajë me imazhin e vet. Se nuk dihet se si del po themi për herë të dytë. Pra mund të dalësh shumë herë më i rrënuar nga imazhi se që je futur, ëh, se po themi që nuk dihet më lojtarët. Po shiko, po të marr për shembull rastin e Luiz Ejllit. Ë Luiz Ejlli sa herë të rifutet në Big Brother do të jetë fitues absolut ë në të gjithë me të gjithë morinë e votave që ka marrë madje edhe më shumë, sepse tashti ka dhe breza të tjerë që vinë dhe dëgjojnë që nuk ka Big Brother si ai që ka qenë Luiz Ejlli, dhe është e vërtetë. Nuk ka Big Brother si ai. Po dhe Luizi nuk ka lozur kurrë me ekstreme që mund të t'uli figurën. Dhe kam përshtypjen se njerëzit, për shembull, nëse futet Luizi, ajo që presin është të jetë po ai Luizi që ka qenë. Po. Që është e pamundur që ti të pëlqesh një ish fitues ndryshe. Unë do e doja Luizin të ishte banor, po të ishte dhe një herë ai Luizi siç ishte dhe akoma dhe më i akoma më me humor, akoma më i fortë në lojë. Kështu që jo, nuk e besoj që mund të penalizoj. Ilir Shaqiri, jo, nuk penalizohet se s'ka bërë ndonjë lojë. Egla Teno, jo, nuk e besoj sepse janë lojtarë që kanë lozur me ekstreme brenda limiteve, ndryshe nga i vetmi fitues që është arratisur nga shtëpia e Big Brotherit dhe nuk e besoj se do ta rigjente edhe një herë veten fitues brenda. Fati i madh i tij ishte sepse Gjesti ishte në Big Brother VIP Kosova, të gjithë e dim që nuk e votonin, nuk është votuar, ka dalë para gjysmë finales, në një shumatore votash, Gjesti më tepër vota ka marrë nga Zvicra se sa ka marrë nga Kosova, kështu që kjo është pak por e sigurt. Nuk e besoj se Gjesti për shembull do të ishte një lojtar që do të rifuteshe dhe do të korrte të njëjtin sukses që ka korrur këtë edicion. Këtë edicion suksesi i Gjestit ju dha vetëm sepse erdhi në Shqipëri, se për sa kohë ishte në Kosovë, realisht Gjesti ishte ai lojtari me brek, me kordele në kokë dhe me sherre me Xhenin. Tu i mungoi vetëm kordelja, po pjesa tjetër ishte. Pra nga festa që pat mbrëm te after party i Big Brotherit, nga gjestet, nga artikulimi, jo nga artikulimi, po nga gjuha e trupit, pra nga si ka ndenjur në fest, a u duk që ndoshta, po themi, do zgjas një muaj kjo lidhje dhe pastaj do ndahen? Po cila lidhje, sepse Gjesti kur ka dalë nga Big Brother ka thënë që nuk jam në lidhje, jemi miq shumë të mirë. Se kam përshtypjen gjithë të pjesën e lidhjes po e shtym neve më shumë lidhje. Nuk mua nuk më duket sikur ka lidhje. Mua më vazhdon dhe më duket kjo pjesa e saj që është Egli ajo që kërkon të ketë një lidhje, po me atë që unë kam parë dje dhe dje, nuk më është dukur sikur ka një lidhje. Një gjë normale midis dy të rinjve që kanë një kështu, një marrëdhënie shumë të mirë shoqërore. Kaq. Gjë tjetër jo, nuk është se kam parë realisht. Dhe pasi Gjesti doli nga Big Brother, kur u pyet nga gazetarët e Top Channel nëse do të ketë një lidhje po apo jo, ose si do të vazhdojë lidhja, ai ka qëndruar deklaratës së tij që unë nuk kam asnjë lloj lidhje. Do të jemi miq të mirë, 50-50, kaq. Ka pasur shumë video që janë bërë virale nga takimi që ka pasur Egli në prapasken pas mbarimit të Big Brother të finales me nënën e Gjestit. Shumë është komentuar si një lloj ftohtësie e këtij takimi dhe ndoshta po themi është aluduar për një lloj mospranimi të Eglit nga prindrit. Besoj se ju keni parë ato video, si komentoni? Po jo, unë kam qenë aty, se nuk kam nevojë të kam ti shohësh, nëse ti e sheh gjatë gjithë kohës që kanë qenë kur janë marrë intervistat, unë kam qenë mbi sken duke u marrë me. Me punë të tjera, banorët, të paktën ata që unë kam pasur miq, kam qenë aty, kam pritur derisa doli dhe Rozi që pastaj se ne nuk ndejtëm as në festën menjëherë pas Big Brother, po u larguam për në shtëpi. Për sa i përket pjesës së kësaj, duan s'duan prindrit nëse do Gjesti, pak rëndësi ka. S'do martohet as mami as babi se ata janë të martuar dhe nuk ka lidhje. Puna është a do Gjesti dhe jo a duan prindrit e Gjestit. Sepse me sa unë kam parë dhe me sa unë kam vëzhguar, të paktën këto ditë që ata kanë qenë jashtë, në finale, dje në festë, ata kanë qenë bashkë, por ishin pothuajse të padukshëm për sa i përket pjesës së veprimeve, përqafimeve, puthjeve, dashurisë apo jo. Kështu që unë dyshoj të kenë lidhje prindrit, se sa mendoj që është i zoti i punës ai që duhet ta ndajë këtë gjë.